Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha e ka cilësuar si buxhetin e vjedhjes buxhetin e qeverisë Rama për vitin 2023. Nga foltorja kuvendit, lideri demokrat akuzoi qeverinë se ka rritur borxhin publik, taksat dhe nuk ka përfunduar asnjë punë dhe investim konkret publik në 9 vite. Borxhi publik në 9 vite që kulmon me buxhetin e vjedhjes më të madhe në historinë të këtij viti u rrit me 500 miliard lek. Ku shkuan miliardat tuaja, mund të thoni? Rrogat nuk u rriten, pensionet nuk u rriten, shqiptarët u vidhisen nga njerëzit më të paguar me rrogë mesatare në Ballkan, në rrogën më të ulët. Ish-kryeministri komentoi kostot e larta për investimet në infrastrukturë, ndërsa bëri paralizëm midis jetës së qytetarëve dhe kryeministrit, i cili u thon me avion charter. Por ju ndërtuat 7 kilometra rrugë, autostradë, nga Iba në Farg, me çmim dy herë më të shtrejt, se sa kilometrin e tunelit të Krabës. Po si ndërtuat, vollët me thes. A mendoni ju, po bizneset, çfarë u bën bizneseve? U mort 500 milion euro në vit më shumë. I falimentuat njëra pas tjetrës, kurse për vete jetoni në luksin më të madh. Udhtonaj si sultan me dhomë gjumi, avion me dhomë gjumi. Lideri Partisë Demokratike paralajmëroi se protesta radhës pas asaj kombëtare të 12 nëntorit do të jetë përpara parlamentit. 137, çfarë kohë, ku ka kohë këtu, Anton? Data 12 po afron dhe po vazhduhet kështu. Protesta tjetër do të jetë para parlamentit.